Ndërmarja e shërbimeve publike në bashkin e korqës është duke ndërhyrë tek disa segmente rrugore në qytet me qëllim riparimin e dëmtimeve. Aktualisht po asfaltohet rruga që të qonë tek prokuroria e rethit gjyqësor korqë dhe paralelisht po bëhet riveshja me asfalt e një segmentit rrugës të ma huaja, më pas do të vjohet me riparimin e pjesës tjetër të kësaj rrugë. Si pas drejtorit të ndërmarja së shërbimeve publike në bashkin e korqës, i lirë din e dy rrugë në total Spital është planifikuar të bëhet shtrimi me asfalt i një si prej rreth 1500 meter katror, po ashtu se si pas dinelarit, Ndërhyrje po bëhen edhe në lajgjët e tjera të qytetit për të riparuar të gjitha problematikat që janë shfajqur pas të në sëdimrit, duke bërë të mundur mbushje në gropave dhe riparimin e rrugve të brendshme në të gjithë qytetin e korqës. Punojnë si të kësa janë pozicionuar në zonat ndryshme të qytetit për të evidentuar dhe ndërkyrë në ato segmente që kanë pësu dëmtuar dëmtime.